Po, po, zoti Braçe, po që. Zonja Gjulameti, po. Faleminderit kryetare. Me qënë se nga kjo foltore vjohet të bëhet thirje për saksim të dhënash, për saksim informacioni, unë mendoj që gjë e parë që duhet ketë se cili prej nesh do duhet tjetë raporti që ka me të vërtetën dhe të vërtetën e shifrave. Të thuhet këtu që marrveshja me qeverinë italiane në lidhje me njohjen e sigurimeve të sigurimeve shoqërore është jo reale dhe grupet e punës kanë probleme, madje kanë ngritur zërin te zonja parafolse që ka probleme qeverinë shqiptare është një pavërtet shumë e madhe. Marrveshja e dakordsuar nga të dy qeverit shqiptare dhe italiane është në tryezën e qeveris italiane nga data 28 korrik të vitit 2022. Kështu që, kur marrveshja e dakordsuar është në tryezën e qeverisë italiane dhe pritet të nënshkruhet nga qeveria italiane. Ndërkohë në anën tjetër, të flasim për shqetësime këtu, është shumë mirë, është shumë e drejtë ngrem, po janë nënshkruar 11 marrveshje me shtete të ndryshme duke nisur nga Gjermania, nga Austria, nga Turqia, mund vjoj këtu me të tërë, që janë në fuqi dhe janë mbi 100.000 shqiptarë që kanë lënë vendin dhe kanë emigruar që janë përfitues. Dhe po aq të tjerë pritet pas në shkrimit të këture marrëveshjeve të tjera dhe katër të tjera. Ndaj, raporti me të vërtetën duhet jetë së pari nga ne e më pas të kërkojmë nga të tjerët. Faleminderit. Zoti Braçe, vetëm ju lutem përmbajoni procedurës. Eksakt procedurës, asnjë gjë tjetër. Unë besoj që procedura është të kërkosh që këtu në salë në Parlamentit Shqipëris të sillesh si shqiptar, jo si grek, as si italian. Me thënë drejtë, pavarësisht se ata janë europian, jam qinjitan, i duam shumë, po këtu në këtë salë duhet sillemi si shqiptar. Dhe së dyti, unë mendoj që procedura është që kur flitet në salë në Parlamentit Shqipëris të kesh përgjegjësi. Dhe mbi të gjitha, kur flet për një çështje kaq sensitive, siç janë pensionet, që lidhen me një masë shumë të madhe njerëzish. Dhe njerëzish në nevojë 686.000 saktësia është themelore, sepse gjithë ata dëgjojnë për fatin e tyre në një mosh kur s'kan as fuqi, as forcën për ta ndryshuar fatin e tyre. Kështu që referuar procedurës, më duhet të them që raporti i numrit kontribuesve me pensionet e pleqërisë në këtë vend në vitin 2013 ishte 1.2 me 1. Në vitin 2015 ishte 1.54 me 1. Dhe në vitin 2022, në fund vitit 2022, ishte 1.42 kontribues me 1 përfitues. Kjo është saksimi i parë. Raporti tjetër, shkalla e mbulimit të popullsisë në mosh pune me kontribues, në vitin 2015 ishte 36, në vitin fund të vitit 2022 është 41.8, pra shëritur mbulimi. Vazhdojmë me tregusin tjetër, shkala e mbulimit të forta dhe të punës nga kontributit. Në vitin 2015 ishte 56.12, në fund të vitit 2022 është 60.03, pra është shëritur mbulimi. Raporti tjetër, shkala e mbulimit të punësuarve. Në vitin 2015 ishte 68%, në fund të vitit 2022 është 67.7%. Pra, të gjithë treguesit dëshmojnë që skema ka qëndruar shmëri dhe natyrisht është arritur efekti i mbulimit për t'i dhënë garanci skemës dhe atyre që përfitojnë. Dhe e fundit që kanë. Sinqerisht duhet kuptojmë një gjë, duhet kuptojmë se si funksionon skema e pensioneve. Të thuash sot që është rritur progresivisht numri i atyre që dalin pension, duhet kuptosh dhe natyrisht të dish që nuk i rrit qeveria, as emigrimi, por lindjet në vitet 50-60. Dhe në atë kohë nuk kam qenë as unë, nuk ka qenë as zonja që është këtu. Faleminderit shumë. Zonja Tabaku.